Mbasi dështuan me bojkotin në rang kombëtar të seancave gjyqësore për hartën e re të miratuar gjatë muajit korrik, avokatët kanë hyrë në fazën e dytë të këtyre kundërshtimeve. Siç bëhet me dije, avokatët tani më po konsultohen dhe për këtë arsye kanë lëshuar thirrje për avokatët më të mirë në vend, në mënyrë që të japin mendime dhe të përgatisin draftin drejt gjykatës kushtetuese. Por këto mendime dhe këto konsultime do të merren parasysh vetëm mbasi të botohet në fletoren zyrtare harta regjistore, në të cilën përfshihet shkrirja 18 gjykatave. Grupi punës është 5-6 persona, por kryetari i Domës Avokatisë i ka bërë thirrje të gjithë që quajnë veten të aftë në mënyrë administrative të marrin pjesë në këtë grup pune. Pra, asnjë avokat nuk mund të ndalohet apo të përjashtohet për marrë pjesë në këtë grup pune për të hedhur idetë e tij, gjetjet e tij në mënyrë që kundërshtimet tona në gjykatën kushtetuese të jenë ligjore. Ndërkohë që Dhoma Avokatëve do të drejtohet dhe dhomave homologe në Bashkimin Evropian, për cilën ka marrëveshje për të vënë në dieni në lidhje me këtë ngjarje. Dhe ndërkohë Dhoma Kombëtare Avokatisë ka bërë një hap pas sa i takon avokatëve grevthyes, të cilët u paraqiten në seancat e masave të sigurimit personal. Në një mbledhje të posaçme gjatë javës, Komiteti i Disiplinës refuzoi të hiqte licencat e avokatëve që kundërshtuan urdhrin për bojkotim, por u mjaftua vetëm me këshillimin e tyre. Kushtetuese nuk është, por vendimarrja e Këshillit Kombëtar, e cila ka të bëjë me urdhër dhe udhëzime që merr në mënyrë kolegjale Dhoma Kombëtare, përbën shkelje të rëndë. Harta e re gjyqësore parashikon 13 gjykata të juridiksionit të zakonshëm të shkallës së parë, një gjykatë apeli në rang vendi, dy gjykata administrative të shkallës së parë, njëra vendosur në Tiranë dhe tjetra në Lushnjë, si dhe një gjykatë të lartë. E gjitha kjo është kundërshtuar nga komuniteti avokatëve, të cilët, siç kuptohet, vazhdojnë të mos heqin dorë. Për Top Channel, Anila Hoxha.